Përshëndetje Faton dhe e kalojmë më njëherë lidhjen tek ju. Përshëndetje Mustaf, sot ishte një ditë jashtëzakonisht e ngjeshur, po ashtu gjatë tërë javës do të jetë me aktivitete jashtëzakonisht shumë. Forumi ekonomik i Davosit do të jetë pasnesër kryeministri atje, ndërsa nesër do të jetë në hapje të panairit të ndërtimit Swissbau 2024, derisa sot, siç e theksuat edhe ju, u ndal në hapjen e showroomit këtu në Zyrë të Zvicrës. Për më tepër, këtu me mua është kryeministri i Kosovës Albin Kurti, me cilin do të zhvillojmë një intervistë. Zotri Kurti, faleminderit për intervistën. Faleminderit edhe juve për mundësinë e përshëndetje të gjithë teleshikuesve të Radio Televizionit ton publik. Sot u bë hapja zyrtare e showroomit ku 4 kompani, 3 vendore dhe 1 nga diaspora janë bërë bashk për të vendosur produkte të Kosovës në këtë showroom. Nesër do të jetë panajiri Swissbau 2024, do të marrin pjesë më shumë se 25 kompani nga Kosova. Si vlerësoni këto aktivitete? Besoj që është dëshmuar tashmë shpirti ndërmarrës i kompanive nga Kosova, të cilat po depërtojnë në tregjet ndërkombëtare, në Zvicër, në Evropën Perëndimore, në Skandinavi, deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe besoj që kjo paraqet një imazh të përmirësuar, një reputacion në ngritje për vendin tonë dhe njëkohësisht edhe një shtim të ekonomisë sonë, meqenëse se ne e dimë që bashkëdhëtarët tonë asnjëherë nuk e lëshojnë përfundimisht Kosovën, por vazhdimisht kthehen aty, deg të bizneseve i hapin edhe në vendlindje dhe në këtë mënyrë kontribuojnë edhe në vendin ku banojnë, por gjithashtu edhe në shtetin, në vendin e priardhjes së tyre. Këtu janë kompanitë e familjeve Shehu nga Joniku, Zekaj nga Peja dhe Morina nga Drenosi, të cilët merren me rregullimin e interierit, pra të mobileve. Gjithashtu është një kompani e cila është përkujdesur për pijet dhe ushqimet sonte, Berisha, e familjes Berisha, e cila i blen prodhimet nga Kosova dhe ja ofron bashkëdhëtarëve tonë këtu. Në këtë mënyrë edhe gastronomët këtu janë duke pasur sukses në sjelljen e prodhimeve vendore të Kosovës për diasporën tonë këtu dhe jo vetëm. Industria e përpunimit të drurit është në rritje të vazhdueshme. Edhe USAID-i Amerikan e ka mbështetur shumë këtë sektor dhe kur kjo shoqërohet me lidhjen që po ja bëjmë ne tregut të punës me arsimimin dhe aftësimin profesional, pa dyshim që bashkarisht ndodhemi në një rrugë e cila garanton të ardhme më të ndritshme për bizneset vendore edhe në tregjet ndërkombëtare. Ndërkaq nesër, si shtatë dhe ju, do të jemi në Bazel, në panajirin më të madh botror të çdo gjë që është nën kulm e që quhet Swissbau, dhe aty gjithashtu do të vendosim kontakte me prodhues, me ndërmarrës, në mënyrë që ekonomia jonë të jetë sa më e rritur përgjatë të ardhmës së afërt, por gjithashtu edhe të jetë sa më konkurruese e me prodhime cilësore. Zotri Kurti, pas Swissbau do të vazhdoni për në Davos, në forumin ekonomik atje. Cila është agenda me këtë do të takoni, në çfarë panelit do të merrni pjesë? Është hera e tretë që do të marr pjesë në forumin ekonomik botëror në Davos. Do të jem në panele atje, ende nuk janë konfirmuar të gjithë pjesëmarrësit, dhe gjithashtu do të kemë edhe disa takime bilaterale, disa intervista për media të huaja dhe njëkohësisht do të kemë disa takime me drejtues të korporatave që të ftojmë të vinë e të investojnë në Republikën e Kosovës, në veçanti në fushën e energjisë së ripërtrishme, por jo vetëm. Si që dini, deri me 31 janar ne kemi ankondin për 100 megawatt me energji solare, ndërka që ka mesi vitit të ta kemi edhe ankondin për prodhim të energjis elektrike në përmjet erës, 150 megawatt, por ende të papërcaktuar sa i përket vendit, ndërka që këto 100 megawatt me energji solare do t'jenë në fshatin Kramovik të Rauvec. A do të ketë takim me emisarin e posaçëm për dialogun Kosovë-Sërbi, Zotri Lajçak, por edhe me presidentin e Sërbis, Aleksandar Vučić?
ka mundësi që me presidentin e Serbisë do të jemi në një panel, ndërka që nesër, me sa e pash agendën, do të kem takim me zyrtarën e lartë nga State Departamenti Amerikan, Jim O'Brien, i cili e njeh Kosovën shumë mirë që prej 3 dekadash. A do të ketë temë diskutimi sa i përket dialogut Kosovë-Serbi? Besoj që po, por natyrisht për neve prioritet është siguria e Kosovës, siguria e kufive të Kosovës, e normalizimi i marrëdhënieve Kosovë-Serbi, qënë në përmjet së pari zbatimit e mos shkeljes së marrëveshjes bazë dhe së dyti në përmjet sigurisë ligjore që kjo marrëveshje nuk do të shkilet e unë besoj që garancë për këtë është pikrisht në nënshkrimi saj. Zoti Kurti, faleminderit shumë për intervistën edhe një herë. Faleminderit dhe juve. Mustaf, kjo është intervista nga Syriu i Zvistrës. Ja, faleminderit shumë.